Ushtria izraelite i ka bërë thirrje banorëve të Rafahut lindor që të evakuohen më njëherë. Thirrja vjen një ditë pasi ministri i mbrojtjes së Izraelit u tha trupave brenda Gazës se do të fillojnë aksionet intensive në Rafah në të ardhmen e afërt. Masa vjen një ditë pasi militantët e Hamasit kryen një sulm vdekjeprurës me raketa nga zona që vrau tre ushtarë izraelit. Një zëdhënës i ushtrisë izraelite tha në një konferencë se operacioni për evakuimin e përkohshëm do të jetë me shtrirje të kufizuar dhe jo evakuim në shkallë të gjerë. Besohet se 100,000 palestinezë do të zhvendosen. Sa kaq Benjamin Netanyahu ka shpërsuar tonet kundër refuzimit të kërkesave të Hamasit për përfundimin e luftës së Gazës në këmbim të lirimit të pengjeve, duke thënë se kjo do të mbante grupin islamik palestinez në pushtet dhe do të përbënte një kërcënim për Izraelin. Ndërsa Izraeli ka treguar gatishmëri, Hamasi mbetet i ngulitur në pozicionet e tij ekstreme. Së pari në mesin e tyre kërkesa për të hequr të gjithë forcat tona nga rripi i Gazës për t'i dhënë fund luftës dhe për të lënë Hamasin në pushtet. Izraeli nuk mund ta pranojë këtë. Hamasi do të jetë në gjendje të arrijë premtimin e tij për të kryer përsëri masakrat, përdhunimet dhe rrëmbimet e tij. Planet e Izraelit për ofensivën në Rafah pritet të vështirësojnë përpjekjet e fundit të negociatorëve ndërkombëtar, përfshirë drejtorin e CIA-s për të ndërmjetësuar një armpushim. Hamasi dhe Katari, një ndërmjetës kyç, kanë paralajmëruar se një pushtim i Rafahut mund të prish bisedimet. Izraeli e ka përshkruar Rafahun si bastionin e fundit të rëndësishëm të Hamasit pas 7 muajsh lufte, dhe udhëheqësit e tij kanë thënë vazhdimisht se duhet të kryejë një pushtim toksor për të mposhtur grupin militant islamik.